Konkursi për drejtor të disa shkollave në Mitrovicë solli mospajtime mes kryetarit të komunës Agim Bahtiri dhe drejtorit të arsimit Ismet Ferizi. Ky fundit thot se shefi i tij u shfaqi pakënaqur me procesin, andaj ja përmendi edhe shkarkimin. Ka qenë një konkurs i rregullt për drejtor të shkollave të cilet më pas janë përzgjedhur nga komisioni me vot unanime. Me emrat që janë përzgjedhur nuk ka qenë në pajtim kryetari. Në diskutim ka qenë një moment nervoze ku është përmend edhe shkarkimi, por nuk ka ende diçka definitive. Ferizi tha klanit përmes telefonit si është kërkuar që të hënën të dalë në punë, por se është duke e shqyrtuar një gjë të tillë. Kryetari Bahtiri, kontaktuar nga televizioni për këtë çështje, mbylli telefonin kur e mori vesh pyetjen dhe nuk u lajmërua më. Një ndërhyrje të tillë të mundshme në kësi procesi, shoqëria civile këtu e sheh me shqetësim. Nëse pohohen faktet që i kanë ngrit, domethënë zoti Ferizi, ato që i lexova në media, atëherë kjo është punë mendoj e prokurorisë. Nëse bëhen dallavere dhe bëhen kurdise të konkurseve për drejtor shkolla apo edhe për stafin e mësimdhënësve, atëherë kjo është jashtë ligjore. Ndërkohë opozita pretendon se kjo po ndodh me një qëllim, pak muaj para zgjedhjeve lokale. Qëllimi është me vendos njerëz pozita kyçe në përshkolla, që tani në mënyrë hierarkike, ata me përdor një lloj shantazhi ndaj personelit arsimor, domethënë drejtor, këtë formë domethënë që me shëndruan në një industri të votave domethënë shkollën. Gjatë mandatit të tij të dytë si kryetar i Mitrovicës, Bahtiri ka shkarkuar 3 drejtor të arsimit. Për çdo shkarkimi nuk po vjen një arsye institucionale, një arsye mirëfillt, pse po shkarkon ose pse ajo politikë është e gabuar. Javën e kaluar, ai largoi nga pozita dhe drejtoreshën e mirëqenies sociale Nazan Kerveshin. Ajo i tha televizionit se nuk qëndron arsyetimi për neglizhencë i dhënë për shkarkim dhe se Bahtiri është munduar që dështimet e tij si kryetar t'i atribuojë asaj.